Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Kjo përzierje do e bëj shtëpinë tuaj të mbaj erë shumë të mirë, pastron plakat nga çdo papastërti. Plakat janë shumë të ndjeshme ndaj të gjitha llojeve të papastërtive. Mbi to vendosen pluhur, yndyrë, të gjitha llojet e pluhurit dhe lagështisë. Sigurisht e gjithë papastërtia është më e dukshme në fino ku bashkohen plakat. Si të merremi me të? Kanali mes plakave ndryshon gjyrën e tij nga gri në të bardhë. Kjo ishte thjesht e pabesueshme. Këtu ne do t'ju tregojmë se si ju ta pastroni këto papastërti vetëm me një furçë dhëmbësh të zakonshme. Si të pastroni plakat me mjete shtëpiake. Uthulla u kthen shkëlqimin plakave për më tepër e bën atë në mënyrë që gurët gëlqëror të mos vendosen mbi to dhe të eliminojnë gjasat e mykut. Megjithatë nuk duhet të përdoret shumë shpesh pasi mundet që të zbeh plakat me kalimin e kohës. Një përzierje acidit citrik dhe ujë të ngrohtë. Ky është një ilaç për depozitat e gëlqeres, një pastë e përgatitur me sapun gri dhe sodë buke. Fillimisht grijeni sapunin gri dhe treteni në ujë të vluar. Më vonë shtoni 100 gram sodë buke në tretësirë. Ju gjithashtu mund të aplikoni disa pika të vajt tuaj esencial të preferuar, atëherë kuzhina dhe banjoja do të kenë një erë jashtëzakonisht të këndshme. Tretësira e lëngut për larjen e enëve dhe kripës, thjesht përzieni të dy përbërësit në raportin një me një. Një përzierje e tillë do të përballojë shumë mirë depozitat e thara. Të gjithë ne duam që shtëpia jonë të jetë e këndshme dhe e pastër, pasi kjo është një tregues i mirë i higjienës në shtëpi dhe kjo do të thotë shumë në aspektin e shëndetit optimal. Nëse ne nuk mbajmë dot higjienën e duhur në shtëpi, bakteret, mikrobe dhe toksinat fillojnë dhe të grumbullohen gjithandej dhe në këtë mënyrë rrisin gjithashtu rrezikun të sëmundjeve infektive. Pastrimi i shtëpisë dhe mbajtja e saj në një gjendje të mirë në çdo kohë nuk është një detyrë e lehtë. Në qoftë se ju keni fëmijë të vegjël, kjo punë bëhet edhe më e vështirë. Fëmijët janë fëmijë dhe kanë tendencën për të bërë rrëmuj kudo që luajnë apo rrinë dhe ju do të përfundoni duke mbledhur lodrat e tyre dhe duke pastruar deri në fund të ditës. Pastrimi zakonisht kërkon përdorimin e shumë produkteve të cilat shpesh lën shtëpinë të nuhatur, freskët dhe të bukur për orë të tëra. Megjithatë, ata mund të eliminojnë bakteret dhe mikrobet duke lënë pas një erë tepër të mahnitshme, por nuk mund të mohojmë dëmin që këto produkte i bëjnë organizmit duke marrë parasysh të gjitha kimikate dhe toksina që ato përmbajnë. Kjo është arsyeja pse gjithmonë është mirë të pastroni shtëpinë me përbërës natyral dhe me ujë, pasi nuk janë një rrezik për shëndetin dhe ato eliminojnë lehtësisht pluhurin dhe bakteret. Por si ta bëjmë shtëpinë me aromë të mirë pa përdorur aromat artificiale? Në këtë artikull ne do t'ju tregojmë se si të përgatitni një përzierje që do ta bëjë shtëpinë tuaj më erë të mahnitshme pa dëmtuar shëndetin tuaj të përgjithshëm. Çfarë është më e mira? Përzierja do t'ju ndihmojë të pastroni shtëpinë dhe më efektivisht se sa produktet të cilat gjenden në treg, duke e bërë punën edhe më të lehtë. Dhe pasi të keni pastruar shtëpia do të mbushet me një aromë të mrekullueshme që me siguri do t'i bëj fëmijët tuaj që të ndihen xheloz. Përgatitja është mjaft e thjeshtë dhe e lehtë dhe gjithçka që nevojitet është sodë buke, zbutës, 3 gota ujë, një shishe me tap që sprucon. Metoda e përgatitjes: së pari duhet që të ngrohni ujin. Ndërkohë hidhni zbutësin e rrobave në shishen sprucuese
dhe shtoni ujin pasi të jetë ngrohur. Shtoni sot buke në fund dhe mbylleni atë. Tundeni mirë që të gjithë përbërësi të kombinohen së bashku dhe aromatiku juaj të jetë gati për përdorim. Mundet që të pastroni shtëpinë siç bëni normalisht dhe më pas ta spërkatni të gjithë shtëpinë me këtë përzierje. Hidhni në qoshe, në kuzhinë, në tualet, kudo. Siguroni që ta shkundni shishen mirë para se ta përdorni dhe do të mbeteni të habitur nga intensiteti dhe aroma e pasur e përzierjes. Ky aromatik do ta bëj shtëpinë tuaj që të mbaj një erë të mahnitshme, pa e dëmtuar gjithashtu shëndetin tuaj apo edhe shëndetin e familjes tuaj. Ju mundet ta përdorni atë lirisht duke ditur se nuk ka rrezik në të. Tani më në fund mundet të përdorni një freskues ajri sa herë që të dëshironi. Ne ju garantojmë që do të habiteni nga rezultatet. Kur dëgjojmë të flitet për detergjent, shumë prej nesh nënkuptojnë pa pastërti. Mendojmë se solucionet dhe plurat larës mbajnë larg bakteret, por ajo që nuk dim është se pothuajse të gjitha këto produkte përmbajnë kimikate toksike të cilat ndotin ajrin e brendshëm dhe janë të dëmshme edhe për shëndetin tonë. Procesi i pastrimit nuk mund të mendohet pa këto produkte, por e rëndësishme është që ti përdorim ato sa më rrallë. Nëse po pyesni veten se me çfarë mundet të pastronit, përgjigjen e keni tek produktet natyrale. Këtu ne do t'ju zbuloj me disa truke të cilat do t'ju a bëjnë akoma dhe më të lehtë pastrimin e shtëpisë dhe njëkohësisht ato reduktojnë ekspozimin e të gjithë familjes ndaj kimikateve toksike. Heqja e njollave në pllakat e banjos. Ajo çfarë ju duhet të bëni është që të përzgjeni pak sot buke dhe uthullmolle dhe me të pastroni pllakat të cilat janë veshur me një shtresë pa pastërtie. Lëreni për disa minuta përzgjerjen derisa ajo të veprojë dhe më pas pastroni me një leck të thatë. Pastrimi i xhamave dhe pasqyrave. Shtoni aty një mask amoniak në 10 masa ujë dhe xhamat tuaj do të pastrohen lehtësisht. Nëse nuk mundet që ju të gjeni amoniak në pastruesen e xhamave, shtoni 2 lugë alkool dhe rezultatet do të jenë shumë herë më të mira. Pastrimi i parketit të drurit. Shtoni një të katërtën filxhan uthullmolle në 1 litër ujë dhe dyshemeja juaj do të shkëlqej si asnjëherë më parë. Dërrasa ku prihen perimet. Për të dezinfektuar dhe pastruar dërrasën, ju duhet që ta spërkatni me pak kripë dhe lëng limoni. Lëreni atë për deri në 10 minuta dhe më pas shpëlajeni. Pastrimi i tapeteve. Për të pastruar qilimin dhe për të larguar aromat e pakëndshme, spërkatni pak sot buke dhe miell mistri mbi tapet dhe lëreni për 15 minuta. Më pas pastroni me fshesë me korrent. Kjo metodë do t'ju ndihmojë ju të hiqni pa pastërti dhe për të eliminuar aromat e pakëndshme në shtëpi. Pastrimi i furrës. Miksoni së bashku një të dytën gotë me ujë dhe një filxhan sot buke, përhapeni pastën në të gjithë sipërfaqen e sobës dhe lëreni për 15 minuta. Zonat më të pista ju duhet që t'i shpëlani me uthullmolle, ndërsa frigoriferin mundet që ta lani me lëng limoni. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.